shumë bukur të dëgjosh zhurmën e ministrisë në sfond, do thotë që jemi ke fazë ku ka mbaruar pjesa karabinase dhe tani po fillojmë suvatimet për t'i dhënë dorën e fundit kopshtit që do e quaj kopshti më fatkeq në historinë e Shqipërisë, por me gjasa do jetë kopshti më fatlum për 30 vitet e ardhshme, se 30 vitet e fundit ka qenë kopshti më i zaptuar në Republikë. Kemi pasur 11 familje këtu që okay, për atyre ndryshimeve të viteve 90 donin strehoshin Tiranë, por nuk ishte mënyra e dur, besoj, zaptimi një kopshti. Dhe unë besoj që çdo gjë ka limit, ka mirë kuptim për legalizimet, kur ti shkon në një tokar, kur ti shkon në një tokë bujësore, ish ferma, ish kooperativa, po zaptimi i kopshtit i qertes, i shkollës, i qytetit studenti, është diçka që duhet të kaloj të kaluarës, edhe nuk besoj që kemi nevojë për më shumë shembuj, ulëritës si ky, për të kuptuar se çfarë kemi bërë vetë qytetit tonë. Kështu që çfarë ndodhi, ndodhi, 11 familjet po adresohen me bonusin e qiras dhe me strehim social, ka një mënyrë për ta bërë gjën siç duhet, pra për gjetur strehim, po jo në kopshtë dhe në qertë. Kështu që kemi rikuperuar këta, si është një xhep mes pallateve, ish kopshti i zaptuar sot është liruar dhe siç e shkoni ka mbaruar karabinari për kopshtin 37. Ndaj dhe shpresoj që 30 vitet e ardhshme do kthehet në kopshtin më fatlum, jo vetëm për lagjen, por kryesisht për fëmijët e zonës. Unë e kuptoj që fëmijët, duke qenë se nuk votojnë, duke qenë se nuk flasin, duke qenë se nuk rinë tërë ditë tërë natën nëpër televizione, të bëjnë analistin, fëmijët edhe shpërfillen më kollaj. Ne i kushtojmë më shumë rëndësive këtyre që nga divani tregojnë si bëhen gjërat, se sa fëmijëve që janë fakt 20% e popullsisë, janë 100% e të ardhmes, janë 100% e të ardhmes. Kështu që për këtë betej ja ka vlerë gjithë mundi, ndaj dhe besoj fort që do jetë vërtet një bizhu për këtë zonë. Njësia 10 është vërtet në zemër të Tiranës, po sigurisht edhe një njësi që shtuar jashtë masën në popullsi. Dhe ka qenë i sistemi deputetit edhe i njësisë administrative që ne ta lirojmë këtë hapësirë, të trajtojmë me bonus qeraje dhe me banesë sociale qytetarët që kanë okupuar këtë kopsht, ama kopshtit i kthehet fëmijëve. Kështu që sot më vjen vërtet mirë se do lëm një shenjë e cila do shkojë përtej lajmit ditës. Unë e kuptoj që lajmi ditës është histeria, e sherri, e shamataja, e flakadanat, e ulërimat, po përtej cicmiceve, përtej shpifeve, përtej baltës, do ngelen veprat. Kështu që ky është kopshti 101 për ne, kemi mbaruar 100 kopshte edhe çerdhe deri më sot, ky do të jetë 101, prapë nuk mjafton, kështu që kjo është arsye pse edhe tek fresku dhe tek astiri ne po marrim edhe ndërtesa me qira, pra për të shfrytzuar ndërtesa ekzistuese private, duke i marrë qira shtetërore, për t'i dhënë në shërbim të publikut për kopshtet edhe për çertë. Ndaj duhet falenderoj gjithë banorët e njësisë 10 që besuan tek ky projekt, besuan tek fuqia e bashkisë dhe fuqia të drejtës, fuqia morale e një qyteti që do të çlirojë hapësirat publike. Një qytet i madh si Tirana ka vend për gjithë. Ka vende për ata me strehim social, ka vende për ata me bonus qiraje, ka vende për ata që janë në situatë nevoje, por ne nuk zgjidhim një hall duke shkaktuar një hall tjetër, duke zaptuar kopshte dhe çerdhe. Kështu që kjo besoj është hapësira e fundit që lirohet në një mori vendesh që ne kemi gjetur të okupuara apo të bllokuara prej zaptimit dhe besoj që do të jetë jo vetëm i fundit për këtë val, po i fundit në historinë moderne të Shqipërisë. Ne kemi vërtet shumë nevoja, por kemi edhe shumë zgjidhje. Dhe besoj që zgjidhja ku trajtojmë dhe qytetarët që kanë nevojë për strehim, por ama kopshtin ja kthejmë fëmijëve, është zgjidhja ideale ku secili fiton atë që i takon, ama nuk pengojmë zhvillimin e të ardhmes së qytetit edhe të vendit tonë. Për të informuar gjithë qytetarët, ne do të vazhdojmë, do shfrytëzojmë sidomos këto kohë që është, le të themi, koha pak më e mirë, nuk ka shira, për t'i dhënë rifiniturat, për t'i dhënë dorën e fundit kopshtit. Ndërkohë që ne duam që të fillojmë nga vera regjistrimet dhe me të pasur kapacitetin e plot 150-160 fëmijë, ne do të hapemi në shtator për të siguruar që edhe njësia 10 ka një kopsht që e ka pritur prej shumë kohësh. Ndërkohë do të vazhdojmë paralelisht për lidhjen e kontratave të qeras, për të ofruar shërbimin e kopshteve dhe në zonat periferike të Tiranës dhe besoj nga të gjitha vlerësimet mund të ketë shumë vlerësime për punën që ka bërë bashkia, po unë besoj që numri 1 qëndron tek çertët, kopshtet edhe shkollat. Në fund të ditës njerëzit nuk rrinë për ditë të sheshit Skënderbej, sepse është shumë i bukur, apo ke pazari, Kalaja, liçeni, bulevardi, sepse kanë dalë shumë bukur, apo edhe te kopshti zoologjik edhe hapësira të tjera, sepse kanë dalë shumë bukur. Në 90% të kohës një fëmijë rritet në një kopsht, në një çertë, në një komunitet. Kështu që ndaj dhe fokusi më i madh ka qenë në ato hapësira ku fëmijët kalojnë shumicën e kohës. Jam i lumtur që Tirana cilësohet që një nga qytetet më miqësore për fëmijët, po prapë them që e mira s'ka fund, ndaj me të mbaruar këtë kopsht do të shohim hapësira të tjera që ne mund të sistemojmë, qoftë edhe me projektin ton fantastik të rrugëve për fëmijët. Dhe më vjen mirë që këtë vit ne kemi akorduar fondin më të madh që dhe në shkollat e vjetra, se shkollat e reja patjetër mbas tërmetit janë bërë super moderne.
Po dhe në shkollat e vjetra, projekti i brezit të sigurisë rreth shkollës, ku fëmijët apo gjyshet, prindrit që i sjellin, të ndihen që futen në një ambient që ka një shtesë sigurie më shumë se sa ambientet e tjera. Qoftë edhe duke kufizuar makinat apo duke krijuar një park linear ku edhe mund të pushohet, ku edhe trafiku është i kufizuar, ku fëmijët ndihen të sigurt, është diçka që ne duam ta vazhdojmë këtë vit edhe në 10 shkolla të reja. Shkolla të vjetra të Tiranës, po me këtë projekt të ri që jep një dimension shtesë sigurie dhe mirëqenie fëmijëve në mëngjes edhe pasdite kur dalin nga shkolla. Ju falenderoj shumë, ju uroj punë të mbar, edhe mezi presin e të vazhdojmë ta mbajmë stekën lart tek çerdhet dhe kopshtet, si një nga punët më të mira që kemi bërë në Tiranë. Kur shkruhet historia e qytetit, shumë veta do i harrojnë këto debatet e ditës. Ama çerdhen e mirë, kopshin e mirë që i formoi dhe i bëri qytetar denj, s'ka për ta harruar kurrë.